Shumë rregull, shumë korrekt. Për pornografi, du të mi bo publike, shtëpijat publike, me ligj pagun tatim si me landë edhe s'kam problem, njerëz nuk ki probleme. Që ku i ki venin, zëtni urdhna, me kontrolla, me tatime, me krejt. Se po shohin shumë. Për shembull, një sen që e kisha propozune, është e vepër e mira e jo, po na, a di qysh, na s'jena as me sherr, as me As me barelev, bro. Knej jena pro integrimeve evropiane, dhe me thonë jena hina të si, dhe me thonë, i kena liberalizimin e vizave. Unë nuk e di që keni të thonë jo. Knej thonë, ju më se more, a 100.000 sene më shefti bojna. Edhe problemi jo në është që na si popull jena me një udhë kryq të mentalitetit të dyfisht. Duhesh me zgjedh, a kështu, a kështu. Nëse e zgjedhim këtë ignorantën, perspektivën e Evropës s'ki. Ndaq, që të jenë kushtet. Po aty po ka shumë sene që s'po na pëlqejnë neve, po ti kur ke lypje dosh me dit, e jo me lyp diçka që s'e din çka është.